Vazhdojmë me gazetarët. Po, shtype më i shkathi më i shpejti, sepse nuk ju vjen zëri, kështu që... Vazhdo, shtype mikrofonin dhe filofol. Dëgjohem? Dëgjohesh, bravo. Përshëndetje, Erman Qorin, aeroport të dhe. Zotë Rama, kras artikujve të dedikuar gjatë verës përse përket aspektit turistik në Shqipëri, fatkeqësisht dhe paralelisht kemi parë disa artikuj të dedikuar përsa i përket emigrantëve shqiptarë, cile kanë ndjekur disa rrugë të vështira për të shkuar drejt Britanisë, por edhe vendeve të tjera. Nuk e di nëse keni mundur të shihni këto video dhe si i komentoni, dhe në momentin që të paktën këta shqiptarë, ose një pjesë e tyre, kthehen pas, ose kapën, le themi ndalohen nga policia vendase, çfarë ndodh në ta? Keni komunikim ndërmjet shteteve? Faleminderit. Spari, unë dëshiroj t'ju bëj apel të gjithëve që mos ta ndërmarrin atë rrugë, sepse do të jetë gjithmonë më e vështirë, do të jetë gjithmonë më e kushtueshme, sepse u duhet t'u paguhen shumë marramend se trafikantëve dhe do të jetë gjithnjë më e dështuar. Nga ana tjetër, dëshiroj t'ju them se sigurisht që Shqipëria nuk i ofron dhe s'ka se si t'i ofroj, sepse nuk mund bëjmë dot asnjë lloj magjie, as kushtet e Gjermanisë dhe as kushtet e Britanisë madhe. Por Shqipëria ofron gjithmonë më shumë mundësi për atë që realisht do, që përmes punës të bëj suksesin e vet, që ta bëj këtë gjë. Dhe shembujt janë të panumërt dhe sidomos në sektorin privat. Gjithmonë më shumë të harxhosh 20.000, 30.000 pound për të paguar trafikant, ndërkohë që me 20.000, 30.000 pound dhe me një mbështetje të qeverisë, ti mund ndërtosh një agroturizm aty ku je, tek shtëpia e gjyshit tënd, atje, në Kukës, në periferi, në Has, dhe me ata agroturizm ti mund bësh shumë më tepër lek, se sa mund bësh nga një punë e rëndomt në Britaninë e Madhe. Natyrisht, nëse nuk kenë mend që të përfshihesh me rrjete kriminale e me historira tjera që pastaj mund të t'joshin me shumë më tepër të ardhura po të çojnë në ferr. Atëherë duhet menduar dhe kjo gjë. Nuk kemi një parajsë për t'ju ofruar askujt, se kemi. Por kemi gjithë dëshirën, gjithë vullnetin, gjithë durimin, gjithë këmbgulen që ta bëjmë Shqipërinë për ditë më të mirë, po kjo gjë mund ndodhi vetëm me punë, me mundim dhe sigurisht dhe me kurajë dhe me guxim për ata që qëndrojnë dhe guxojnë, dhe shembujt këtu janë gjithmonë të mundej. Shikoja shifrat e turizmit, do bëjmë një pasqyrë në fund të muajit për këtë. Shikoja shifrat e turizmit, nuk janë shifrat e mia, janë shifra të Organizatës Botërore të Turizmit, janë shifra që vijnë nga llogaritë financiare, jo nga spekulimet dhe nga anketimet. Dhe është realisht një hapësirë e re që krijohet. Do me thonë, një Shqipëri që në 6 muajt e parë të vitit ka sjell të dhënat e Bankës Shqipërisë tonë në bilancin e pagesave, shpenzime të huajsh në Shqipëri në 1.13 miliard euro. Pra 1.130.000.000 euro. 64% më shumë se 6 muajin e parë të vitit më parshëm. Një Shqipëri ku sipas organizatës botërore të turizmit kemi një nga vendet kryesore botërisht për rimëkëmbjen e sektorit pas goditjes madhe të pandemisë, kuptohet, dhe gjithmonë rimëkëmbje relative në raport me veten, jo në raport me planetin. Një Shqipëri ku aktivitetet e hotelerisë turizmit kanë raportuar një rritje 25% xhiros, një Shqipëri ku agroturizmi ka filluar të japi gjithmonë më shumë kontribut, është një Shqipëri ku ka oportunitete. Dhe realisht të ndërtosh një agroturizm sot është ndërtosh një biznes i cili të sjell pa diskutim më shumë se sa të marrësh rrugën e të shkosh në Gjermani dhe të punosh punëtor, apo të shkosh në Britaninë e Madhe dhe të punosh punëtor. Kjo nuk diskutohet.